Gjok Dheshi është njeriu i duhur në vendin dhe në kohën e duhur për të gjithë banorët e bashkisë së re të Valdesit. Ai është më shumë se kandidati një force politike. Ai është kandidati i të majtëve dhe të djathtëve. Është kandidati i popullit. Është koha të votoni në drejtimin e duhur. Është koha të votoni Gjok Dheshin për të bashkadministruar bashkinë e madhe të Valdesit. Ndahuni sot me të keqen për të mos qenë vonë nesër. There are many ways to live there. In the sun or shade. Together. Voto Gjok Dheshi. Voto numrin 2 për bashkinë e Valdesit.